Qytetarët të cilët nuk pranojnë të punsohen nga zyrat e punës do të hiqen nga lista e ndihmës ekonomike. Ka qenë ky propozimi për projekt ligjin e papunësisë, lidhur me planin 5-vjeçar i bërë nga ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Blendi Klosi në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Punës. Sipas ministrit, 43% e qytetarëve të cilët janë të regjistruar si të papunë nuk pranojnë të punsohen. Kundërshtimi, mos miratimi apo refuzimi i vendeve të punës dhe i programeve të punësimit të ofruara konfirmohet me nënshkrimin e tij. Zyra e punësimit heq statusin e kërkuesit të papunë apo pas punësimit të tij njofton menjëherë institucionet përgjegjëse për ndihmën ekonomike për ta hequr atë nga skema. Në fund të këtij takimi, Këshilli Kombëtar i Punës miratoi në parim draft ligjin e planit 5-vjeçar të punësimit.